تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. Ata njerëz, ikhwanul muslimin, dhe këta që po thuajnë khawarijo e kështu me radh, si ky Ahmed Kalaja, a ka i do një sqarim për ikhwanul muslimin që të pastrohet prej sefra Selman Auda? Por kur ka ardhë Selman Auda në Shqipëri, kur ka ardhë Selman Auda në Shqipëri atje, ky khariji, që logaritet Selman Auda Sejt Kutub Gjedit, Sejt Kutubi i ri, Sejt Kutubi i ri, Selman Auda, kurse që Ahmed Kalaja ka postuar në 2016-ën, në 13 december, Komuniteti i Muslimanëve i Shqipërisë organizoi konference e dytë me temë Roli i imamëve në shoqërinë moderne, ku pjesa të panelit ishin të ftuar studiuesi i njohur i botës islame. Studiuesi i njohur i botës islame, Dr. Selman Auda, dhe profesor i fushës e kështu me radhë. Më thonë, ky Harigjiu, që është koka e tekfirizmit në shekullin 21, dhe që është burgosur disa herë në Saudi Arabia, se shteti saudian e njohë mirë se ky njeri është njeri për çrregullim, njeri për puç, njeri për sulm ndaj pushtetarve, Ahmed Kalaja po e quan studiues i njohur islamit dhe e promovon tu e promovuar khawarij që kanë shkaktuar gjakun e muslimanve në për Siri, në për Egjipt, në për Libi e kështu me radh, janë bërë studiues të njohurat të islamit. Kurse selefit që po luftojnë kundër kësaj duhurie të tekfircave të Sejt Kutubit, po ka filluar të gjuajnë me zulm dhe padresi dhe padituri se janë khawarijo. Kjo është realiteti këtyve njerëzve, shikojni kënd promovojnë. E ju pe si khtijani, rahmetullahi alehi ka than, ahlul bid'a, je këtu muna kullu shejin, illa l'khulwa. Njerëzit e bidatit po mundohen gjdo gjë me e fshehur, përveç se shoqërin, së ne fshehin. Ku ta fusin gjep, së mundet. Edhima me uzaj, rahimullah, thoshte, se njëri u i bidatit mundet me nafsheh neve bidatin, por shoqërin jo. Edhe ata shikoj kënd promovojnë, në pasaj kuptoj kush janë khawariqët, edhe kush i fton fmit bijet e muslimanve e shqiptarve me shkuar në Siri. Kush i fton, edhe pasaj të regohet kombi, të regohet gjëra, sene. Nëse ata në kombi, ju burat e Shqipëris, a kanë ecur stërgjishat e juja në ashtu mënyrë, si kur se vishen ata, vishen si ata të Hollywoodit, a ka ecur ai para 100 vjet në Tiranën e Bukur, me ata, ose ka ecur si këta, sarvalet, si thunë ata, e ne po përqeshinë. Nëse ai po mbahet kombi edhe tradita dhe kojë diçka, po vetëm fjalë, do më thonë të zbrasta, pa kuptim, veç mashtrim, veç me shty, do më thonë, emocione në për njerëzit. Dhe njerëzit, do më thonë, ikhwancave, ua kam veshur gjdo loj devijim, gjdo loj, do më thonë, shirk e këshu më radh, ja kam veshur petkun e islamit. Të gjitha llojet e devimit që ka i veprojnë ata në metodologjinë e ikhwancave, ata të gjitha i quajnë në emër të islamit. Edhe këta së fundi do më thonë, si që e kemi përmendur edhe këta me ilahijet, ti shiko kush i dëgjon ilahijet. Ata i kanë dëgjuar ilahijet në për Tora Bora, vla.
turabora që Bin Ladeni ku ka qenë, ata kanë dëgjuar ilahia. Selefit, haqqan wasit, kanë nuk dëgjuar ilahia. Ti shiko kush dëgjuar ilahia, emocione, për lufta, për kështu, burgosh për bura, burgosh për kështu. Ilahia, kush i bon këta? Selefit, jo. Ata që kanë qëndruar me ju, por sot e kini ndëru atë lëkurën për shkak frikës së burgut. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً